Alibeja nuk do pranoj këtë Berisha. Berisha sigurisht nuk një alibeje, pra thjesht ky fakt i vetëm, kaq i thjesht, e bën të pamundur këtë propozim, që për më tepër është jo vetëm pra, i fakut njëri tjetrin. Por, ata do dy përjashtojnë njëri tjetrin. Një parti do një kokë, një parti si një sinjanie, një kapiten, ka një kokë, një shtet ka një president, një parti ka një kokë, së mund të kesh dy koka. Kjo ndodhë vetëm në Kambodxë, ku ka dy kryeministra, ku ka dy... Po jo, Shqipëria, si mund të kesh një parti me dy koka, është e pa mundur. E para, a dyta punës, në qoftë se ky kërkon të bashkoj kandidatet Alibej, në rrath të parë të bashkoj partinë e tij për zgjedhjen e një kryetari. A i nuk është nga të bashkoj? Po e kap të lafët, po e kap të lafët, po i thejë, po e shumë përshagumetat e Alibeja. Ajo atë dukshme. Por Alibeja duke bërë këtë, pikërish bën si Rama. Rama duke hedhur me këtë drejtësi të kapur, këtë tullumbace të 3 marsit, që a bëri? Me njëherë e shmangu vëmendjen nga dosja me Gonigal. Kjo është dhe më thënë ajo, gjë fantastike që bëri Rama. Kemi një javë sot që s'flasim më për me Gonigal. Rama arriti bashkë me të kalendar të mirë zgjedhur drejtësisë, ta heqë. Këtë bën me Basha, më falë Libej. Duke bërë këtë propozim për bashkim, e heq vëmendjen nga pyetja që do t'i bëhet për takimin në studio, si ri ai i telekomanduar që prej një viti në kryepartisë. Përpara se të bëj bashkim me datë, është të bëj zgjedhje parti. Gjithsa kjo është një fusa puni, ka një sinim të vetëm, edhe një herë, që të shmanget Berisha nga zgjedhjet. Dhe ti që bën sot Celibashi, edhe kjo është bën pjesë në atë teatrin e madh të marionetave. Edhe Celibashi është një marionet si gjithë tjerave. Do të kuptoni që gjithçka është e kapur Shqipëri.